Gjakmarrja dhe ngujimi si pasojë e këtij fenomeni nuk është më një problem që duhet ekzaminuar, por një çështje që duhet zgjidhur, që ky fenomen të mos ulëtojë me shqiptarët për në rrugën e Bashkimit Evropian. Kështu shprehen përfaqësuesit e shoqatës Operacione Kolomba, të cilët janë prej gati 5 vitesh të pranishëm në Shkodër. Një nga drejtuesit e kësaj organizate italiane shprehet se kanë pasur kontakte të vazhdueshme me zyrën e avokatit të popullit edhe kryebashkiakën e Shkodrës. Nuk është rëndësishme sa raste gjakmarrje janë në Shkodër ose edhe në Shqipëri në general, por është veçantë të kuptuar që ne duhet të bërë diçka së bashku. Jo vetëm si Societa Operacione Kolomba, por edhe me sosërisht civile, edhe me shteti, edhe me institucione, sepse vetëm me një punë së bashku ne kemi mundësi për të bërë diçka. Bandini thekson se mungon bashkëpunimi institucional, ndërsa nënvizon se fëmijët që janë në gjak kanë nevojë më shumë për mbështetje morale se diçka materiale. Nga të gjithë sociërisë civile mungon bashkëpunim. Kanë shumë probleme ekonomike, por jo vetëm për familjet që janë në gjakmarrje. Për të gjithë familja këtu, veçanërisht në rrethin e Shkodër, kanë shumë probleme. Familjet që janë në gjak kanë nevojë për një ndihmë përpara shpirtërore, për të kuptuar që dhimbjet që kanë brenda nuk është mënyrë për të kuptuar jeta, por kanë nevojë për diçka për të vazhduar, për të ndryshuar dhimbjen në diçka që është jeta. Operacione Kolomba ka arritur të hyjë në çdo shtëpi të familjeve në gjak dhe pasi ka njohur mirë situatën, i ka dërguar një peticion 61 bashkive të reja duke u bërë thirrje për një projekt konkret për eliminimin e këtij fenomeni. Kjo organizatë, e cila prej kohësh merret me problemet e gjakmarrjes, punon për të lehtësuar pajtimin e gjaqeve. Operacione Kolomba, grupi paqësor i shoqatës Papa Giovanni 23, është i specializuar në menaxhimin pa dhunë të konflikteve.